Temperaturat e larta po e vënë në provë shëndetin e qytetarëve. Si pasojë, gjithnjë e më shumë persona po kërkojnë ndihmën e ekipeve emergjente. Vala e të nxehtit nuk po sjell vetëm temperatura të larta, por edhe më shumë thirrje për ndihmë mjekësore. Shërbimet emergjente po përballen me një numër në rritje të rasteve, ndërsa qytetarët kërkojnë ndihmë për probleme shëndetësore të shkaktuara nga moti i nxehtë. Mjeku i emergjencës, Sejfullah Ademi, njoftoi se kanë rritje të jashtëzakonshme të personave të cilët kërkojnë ndihmën emergjente mjekësore. Sipas tij, për shkak të humbjes së vetëdijes, marramendjes dhe kolapseve, ai theksoi se po ballafaqohen në përditshmëri me lloje të ndryshme rastesh. Po, fillimisht do të thotë janë kolapset, pastaj do të thotë rritja e shtypjes, do të thotë tensionit. Ngjashtu bëjmë probleme, do të thotë kemi probleme edhe me të sëmurët që kanë probleme me sheqerin, të kenë kujdes në marrjen e terapisë, ngjashtu probleme shtesë, do të thotë mund të theksojmë verës, do të thotë janë edhe probleme gastrointestinale, helmimet me ushqim, të vjellurat, barkëqitjet e kështu me radhë. Ademi bëri të ditur se më të rrezikuarit mbeten të moshuarit me sëmundje kronike, por njëkohësisht edhe fëmijët. Të moshuarve u rekomandohet mos të dalin në periudhën prej orës 11 deri në orën 17 pasdite. Ademi u ka dhënë këshillave se si të sillen në rastet nëse hasin persona të alivanosur. Po, varësisht ka probleme, do të thotë nëse vetëm se kanë hasur në një vend ngjarje ku ka ndodhur një, do të thotë pacient që është vështirësuar gjendja shëndetësore, fillimisht të shohin vetdijen. Pastaj do të thonë varësisht nga problemi, nëse është pacienti do të thonë i kolabuar, nuk reagon, të kthejnë do të thonë anash, si rrugët e frymarrjes të jenë të lira që të mund pacienti të marrë frymë dhe në mënyrë direkte të kërkohet ndihmë shpejt emergjente që vinë ekipat të intervenojnë për rastin. Mjeku i emergjencës sqaroi se qytetarët duhet të konsumojnë ushqime sa më të lehta, sidomos më të moshuarit. Është e preferueshme që të marrin lëngje që të mos kenë probleme me rënjen e shtypjes. Ademi bëri të ditur se me rritjen e temperaturave paraqiten richnat dhe gjarpërinjët. Prandaj rekomandohet kujdes i shtuar gjatë shëtitjeve në parqe dhe se familjarët duhet i kontrollojnë fëmijët pas shëtitjes për praninë e richnave, pasi ato mund të shkaktojnë probleme dhe komplikime shëndetësore.